Ka shumë rëndësi me ngushta. Dhe i qoshin mesazhe, i thoshin të vdekt fëmija në bark. Dhe e kam gjetë tu kjo. Dhe i tham vetë, di si e punë, i tham, shive si e mendoj vetë, i tham vetë, ky, për këta persona që ta çojnë këtë gjë, të janë njerëz që janë dikun periferia ku do që t'jenë, shtrin, ka s'ka çka bën, hap një adresë, edhe internetin e ka marrë lokalit poshtë se nuk ka, ça të bëj, po hapi, po e shaj. Inshallah po bjen prej, po ma kthen. Po e shaj, e s'ka si gjë me hup. Absolutisht asnjë gjë. Që ti të me vu vetin me prish terezin për të? Që që qa s'kam një, qa s'kam ba, gjëja që s'u shkon mendja, ma të rënda se këta s'ka ku shkon, se sa me ta pru. Pra, ai vazhdon e hap, unë e di janë shumë që hapin faqe për ditë dhe rrinë e çojnë tre arkivole, thot ja nana Luizit, gruaja Luizit, vajza Luizit. Pse ka rëndësi edhe pse e postova këtu te ky account? Po du më pyet juve mallin e kujna po jau çon fansave të kujna po jau çon që ky shpjegim i Luizit. A i keni pa fansat e kujna që kështu bojnë që si gjeste? Ta urojnë dekën e ta urojnë që të shkafën. Hajt shkruani në komente fansat e kujna e bojnë po të njëjtin gjë që i përshkrujti Luizi si njerëz më të pështirë që ekzistojnë në tokë. Do kalpsira të mbetura. Hajt, më thoni fansat e kujna e bojnë.